Apostulli është libri i parë i biografisë prej tre vëllimesh për Fanolin e autorit Ilir Ekonomi, libër me të cilin ajo vlerësua me çmimin Lumos Këndo, nga ku bën edhe një deduksion për marrëdhënien mes Nolit dhe Mitat Frashrit. Kam hasur në një miqësi të shkurtër mes Lumos Këndos dhe Fanolit, në fakt, në vitin 1921, kur ata u takuan në Gjenevë, në atë kohë mbronin në çështjen e kufive të Shqipërisë. Duke qenë se libri do të ketë dy vëllime të tjera, autori shpjegon se çfarë do të përmbajnë këto faqe nga jeta plot peripeci e Nolit. Vazhdimi i kësaj është pjesa, do thosha, më interesante, kur ai përpiqet të hyjë në Shqipëri, nuk e lejojnë të hyjë, pastaj shkon në lidhjen e kombeve në Gjenevë. Ky është viti 1921. Pasaj vjen në Shqipëri, bëhet deputet në Shqipëri, merr pjesë në jetën parlamentare, bëhet ministri i jashtëm, pasaj kryeministër, ndodh ajo që u quajt përmbysja ose revolucioni 24-s. Po përse studiuesi dhe biografi Ekonomi zgjedh që historinë ta rrëfej gjithmonë përmes një personazhi? Jeta njerëzore është interesante për mua. Nuk është thjesht historia, datat, ngjarjet, njerëzit që kanë marrë pjesë, por është jeta e njeriu të vetëm. Ahmet Zogu mund të jetë personazhi tjetër i radhës për një botim. Kjo gjithmonë vetëm nëse ai ka diçka të re për t'i thënë publikut. Nëse jo, e sheh më të udhës të hesht. Nuk e di, këtë nuk e di, është një enigmë dhe për mua mund të jetë personazh, mund të jetë diçka tjetër, po ka shumë mundësi të jetë një personazh tjetër. Mund të jetë për shkakun Ahmet Zogu.